Mirë, mori këtëm në studi dhe në këto momente me njërë të kemë të që njësim komunikimin së bashku. Duke parë së parë temën e ditës, mënyrën se si është votuar në sondazh për këtëve, deri me tani, ju vjoni të votoni, është një temë, është një çështje le të themi kryesore e rëndësishme që ka të bëjë në një farë mënyrë me kthimin e emigrantëve. Ja ka ardhur koha që emigrantët kthehen atë dhe të punojnë këtu në të gjitha sektorët, por mbi të gjitha ftesa bëhet në një sektor të veçantë që paga shumë po një rritje vitë fundit sektorin e turizmit. Nuk është hera e parë, por edhe ditën e dieshme me kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale ftonte ata shqiptar, emigrantë shqiptar që punojnë në turizëm në Greqi, në Itali apo edhe kudo tjetër që të kthehen të punojnë patjetër në sektorin e turizmit në Shqipëri, sepse theksojnë që paga është edhe ka paga edhe deri në 1000 euro, ka taksa në një farë mënyrë dhe shpenzime më të ulta dhe është më mirë të punosh në kësa mil në NTS se sa në Greqi dhe Itali. Konkretisht në ju pyesim, si pas jush, pra duhet kthehen emigrantët që punojnë atje në turizëm? Në tërësi diskutimin bëhet a mund të kthehen emigrantët, por unë nuk po e marr shembullin që dikush që për shembull punon në ndërtim apo në një sektor tjetër jashtë të kthehet këtu dhe të punojë në turizëm. Këtë shembull nuk po e marr, por po them paktën vetëm ata që janë profesionistë të turizmit dhe po bëjmë krahasimin në turizëm jashtë me në turizëm në Shqipëri. Janë 334 vota deri në këtë moment në sondazh.tv. 45.5% e tyre që kanë votuar thonë që po, duhet kthehen pse të punojnë në turizëm jashtë, por të punojnë në Shqipëri. 44.6% thonë që jo, të mos kthehen, kështu mendojnë, sepse kështu mendojnë, ka votuar kushdo, jo thjesht ata që merren me këtë sektor. Dhe rreth 10% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di, sondazh shumë i balancuar, por besoj që diskutimi është i rëndësishëm. Ka ardhur koha, janë krijuar kushtet që emigrantët kthehen në Shqip. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes Andi. Të dëgjoj me vëmendje ditën e mbartur, oj, më thuaj si të duket kjo çështje, kjo ftesë e tjerë e tjerë. Po. Sepse e para njërë, taksa që paguajnë në jashtë, vërtet, në shme këtë, po ka taksa shumë të larta, kjo dihet, dhe unë edhe sigjeroj të vinë, sepse taksat në Shqipëri janë më të ulta se në taksat që janë lokale, taksat të gjitha që janë më të ulta se në Bashkim Evropian, kjo dihet. Edhe kjo është një gjë e mirë, dhe pak të vjenë në rinë në shpi, edhe jetë qëtësin, djenë ata aromën e shqiptarit të aty në Shqipëri. Dhe kjo ftesë është shumë e mirë për këta emigrantë, se emigrimi nuk është e thjeshtë, një emigrimi është një punë e rëndë, që të emigrosh në është një rëndë, nuk është një letë, në do shë adikush më t'i duke ta, do shkojmë atje. Prandaj që tirje më e mirë është, në që ose vazhdojnë gjithmonë, se këto bizneset janë dhe që i ka shu, do shë e afrojnë dhe fillojnë pasaj ato manovrimet e vetë, apo jo do të paguaj se në stadil këtu e stadil tirë. Prandaj ju pjesëm eksaktësisht, a janë pjekur gjitha kushtet, a ja vlen që ata emigrantë që punojnë turizëm atje të lënë ato punë atje dhe të punojnë turizëm këtu tek ne. Po fokusohemi vetëm tek një farë mënyrë tek turizmi, ose ky është një diskutim edhe për ata që punojnë në profesione të tjera. Po për turizëm po them dhe unë, prandaj që neve kemi thashë, unë shoh për shembull se ku dëgjova ajo prekteti jugut, me fjalë që kanë filluar, se flasin dhe ashtu, bëtë java, ka rënë nivelli atyre pushusve, këtë më thetash në rritur, këto, të. Prandaj, ne kemi dhe një propagandë të keqë në këtë drejtim. Të gjithë, një dhe dokumentari i bëjmë propagandë Shqipëris për ligjet e Adriatiku dhe Tionit të pasat, kulluar, të gjitha gjere më të mira. Prandaj, që dhe përdash pronarët, do t'jenë shumë të kujdesën, në mënyrë që ai mos ta largohet më, në mënyrë që ai të rri dhe aty dhe ka dhe leverdi vet pronari. Faleminderit Andi. Faleminderit për telefonatën, presim një tjetër opinion dhe një tjetër shëndrim. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje Andi. Përshëndetje. Si e shikoni le të themi këtë çështje, cili është qëndrimi juaj? Mirë më njësi njëherë dhe qëndrimi jonë për këtë qështje si nga më të rëndësishmet dhe më problematikat, por qëndroni diçka shumë mrapa këti e migracionit që është jashtë, jo se ca djemë duan të vinë këtu, po familjet e tëra janë futur në përshkolla, janë futur, kanë blerë shtëpi jashtë, dhe se vështirë kikësim, jo se këtu nuk paguhen.
Jo se këtu pagesat janë të ulta, për shembull unë flas nga zona e Saranës, këtë afër, po. Dhe paga e një pastrutje është 1000 euro. 1000 euro. Paga pra paga një paga 1200 euro. Po, po. Një pastrutje tek hoteli është 1000 euro po të them. Ashtu edhe tani përse të ngurohet nga këta? Dhe sa të të kujtoj t'i qka më të hershme, nga këto zonat e jugut këte ka pat e migracion, dhe në kotë zogut, edhe më tutje, edhe në kotë në olit, edhe këte dhe shkonin, moshatarët në Amerikë, në Australi, në Turqi, më lidhin lekët e bënin vreshta, milin pëm, milin këto, në një kohë që sot këto pëm, shumë të mëdhaja, u liqë shekullorë, sa ta shuaj mos edhe ose vjetra vjetar, po stimulon ferra. Më duke se është një më duke pra, se është një llogari. Ju thoni që janë, le të themi, po e themi në këtë mënyrë, janë pjekur kushtet, ka gjërat mira edhe këtu me taksa, me paga, tjere tjere që emigrantët të këthen. Madja si pas jush edhe, jo vetë më dhe shpërnojnë turizm, ja, por edhe ja, të tjertë mire me bujësi. Këtë po thua, nëse e ledzova drejt me ndimin tuaj. Ja. Po e lezove shumë drejt dhe kjo është, ata do të kësherë një ditë, po atëhere ku shtëpi do jenë rënuar, ku pëmë do jenë sharë, është mirë të nëzitojnë të kësherë në vëndin e në Shqipëri, të kësherë në vëndin e tire, këtu jetohet për mrekulli, jetohet me turizm, jetohet me bujqësi, jetohet me plektori. Si, po një pjesë e madhe kanë gjetur Belan nga gratë, nuk u kësherë në familjet. Pse Belan nga gratë? Duan Itali. Pse kanë gjetur Belan nga gratë? Se ato e kanë më të... Po kanë gjetur Belan sepse ato e kanë të vështirë që të futen në punët e bujqësisë në Shqipëri. Për deri sa jam zotë në ato rrugët e mina dhe italistër, të Amerikë që më duhet ma kjo punë. Edhe burat e shkretë kanë gjetur. Mirë, faleminderit për... Kështu që ka... Kam jatë problematika i dashurani, por do t'i thrasin mëndjes, po do t'jetë vonë, një pjesë e mire njështë. Akor, ju kuptova, sigurisht ju kuptova në çdo aspekt mendimit tuaj, edhe ndoj mbatut që kam problem në gratë, zotria nuk i lën gratë që të kthehen. Në shëndetje, vjojmë një tjetër opinion dhe vjojmë të votoni në sondazh PikTV, një nga sondazhet më të balancuara, si çështi është, le të themi, një nga më të rëndësishmë që diskutohet, dhe këtimi i emigrantëve në një kohë që shumë largohen nga Shqipëria në larguar apo largohen, tashmë është kjo inversi, kjo diskutim që ne bëjmë pa tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje, zote Andi. Ju të gjojmë e vëmëndje? Interesante kjo pytja që bëhet dhe oferte për i ministrit. Po, unë do të dojët në rallë partë merja një ofertë ma të qartë. Po. Në qofë se ministri e bënd të ofertë për një muaj ose dy muaj, apo të punoj një për gjithmonë. A, unë besoj që ka për gjithmonë, jo për një muaj e për dy muaj. Po, atëre flasin për një ofertë për gjithmonë. Unë mendoj që ti bësh një emigranti, një ofertë të tjilë, në rallë parë duhet të plësosh një kontratë. Dhe kontratat kanë disa kritere nga vendet ku jetojmë neve. Ju nga, zotri, që të qarohemi pak, se ndoshtë në ndihmonë shumë për temën. Ju jeni shqiptarë që jetonë jashtë dhe ku, në qëfar sektori punoni, ku jetoni dhe me qëfar mereni? Unë jam shqiptarë italisë, dhe tashi në këte periud që ju flasë, unë kam dalë në pension. E keni dalë në pension. Po, ju shprej, si funksionon. Po, po më thuj, pa tjede. Para. Që të marrës një qytetarë në punë, duhet t'i plotësosh një kontratë. Dhe këto kontratë duhet t'jam me bazë ligjore. Pra, në qofë se ti e siguron atë punëtorin, në një moment në cilën konvënësi nuk ka më punë, shteti ka disa dëtërime ndaj ti qytetari. Pra, i siguron një pagë një vjeçare për dizokupacion, i siguron të drejtat e sëmundjes të cilat nuk janë të barabarta në Shqipërinë, në qofë se një sëmur në Itali nuk paraqitet në punë, kanë të drejtë një vit të jetoj në situacion malatie, pra si sëmur. Zoti Andi, nuk janë
unë e kuptoj shumë, edhe dëshira e njerëzve është kthehen atje. Po që ti bësh një ofertë të tillë, duhet me tjetë ofertë atje. Po, prandaj, shiko, prandaj edhe ne pyetëm që, okay, sepse edhe unë nuk di ta them tani se këtu përfshihen e sektori shtetëror, private dhe të tjerë. Prandaj po them që a janë pjekur kushtet, le të themi, për ta bërë një ofertë të tillë apo për të kthyer emigrantët, kështu që Si mas mendimit tim, kushtet piqen kur tava është e pjekur, jo kur tava nuk është e pjekur. E kuptoj. Jo kur tava është duke u përgatitur, po mbasi ka mbaruar edhe pjekjen, të po thua. Do të kuptoj. Edhe për sa i përket pagesës 1000 euro. Nuk besoj që asnjëri që cili punon, un kam djalin që punon sektorin turizmit, është një mjeshtër si guzhinjer dhe pisetar, nuk e është kjo rrugë që mund të afrosh një emigrant i cili është këtë specialist ose po sa merr aty besoj në Itali punon djali juaj sa merr 4 fish për një 4000 euro paga shumë po edhe 4000 euro dhe me të drejta të plota pra si jo ai këtu përderisa le të themi shef kuzhinë patjetër do marrim shumë se 1000 euro për këtë të jesh i bindur varet edhe në çfarë hoteli apo zonë punon, po qofse shef kuzhine më shumë se kaq merr, më shumë se 1000 euro, kjo është e sigurt po. Dakor, po kryesisht është garancia e qartë që për të një qytetar, të një raport me emigrantët do të bësh një ofertë më konkrete, më reale. Ju kuptova. Ju kuptova me shumë garanci. Faleminderit. Sinqerisht kënaqësisht biseduam së bashku, sepse për temën e ditës na ndihmove shumë me shembuj edhe me raste konkrete. Kështu që të përshëndes edhe të uroj çdo të mirë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju dëgjoj me vëmendje, mendimi juaj. Mendimi jon është këtu. Jam një tërë sa nga Maqedonia për Shkopis. Po, jetë shëndet kesh. Pra nuk e heqi respektin. Po? A mështë që më ke thonë, ndjenë mirë këtë kanal. Këtë temë që asot, a shumë do me thonë jetë madhe. A më kuptonë, a më gjonë? Të gjoj shumë mirë. Shumë mirë, po. Po, emigrantët për të këthi, me porosi surrealist Ramovic, ashtë, kur të kështë hiki para 2014, para prapa djeldit edhe prapa hanës, për skandalet që ka bërë, këtë skandalet që ka bërë për këto 10 vitet të fundit në Shqipëri, që atje mos i dukëshin në thojat që erdi për France, që dukëshin vetëm syt, që të mëllot e gjithë syrat të mëllot e me që kur mëllot mjekrën. Me, mund diskutojmë... Ka bërë kërimet më dhoja në këtë Shqipëri. Mund diskutojmë edhe konkretisht, zëtri, mund diskutojmë edhe konkretisht. Mund diskutojmë në konkretisht për temën që kemi. Oke, ju kuptoj, ke një qëndrim, një përshkrim, po... Nuk din më shkruaj, ne me moshe vjetë, nuk din më shkruaj, ne. Jo, mund të diskutojmë konkretisht, jo me shkrujt. Për temën flasë, për turizmin, të kthehen apo jo, si e shikoni, si e gjykoni. Ne e shikojmë që, ato, jo vetëm për turizmin, din për... Ti mësën edhe për bujqësin, ti mësën edhe për industrin. Pa tjetër. Në gjithë fushat e jetës. Pa tjetër. Ama gjithë mali Shqipërisë për 25 vjetët tona, shkojti për skrap, a skrapja apo skrapsi, a dhëtoj njërë ato, ku shkojnë prona e 25 vjetët të socializmit. Okay. Ato të vëtë diskutoj. Me Berish, me Met, me Surrealist, e me gjithë, të e bënë, gjithë prona në Shqipërisë e bënë private. Okay. Në atë kohë, Në kohën e në verit, udhëheqësi, biros politika, apo ministra, kishte vetëm detyrën, por që këto sot kanë, edhe detyrën, edhe biznesin. Ku e pa kjo punë të ketë edhe biznes, deputeti apo ministri? Dakord. Në faqë që përshërcova, i nëroj që është për mund prapë se prapë. Faleminderit. Ju përshëndes për telefonatë, nuk më shqetësua dhe spak, unë jam këtu për gjuar mendimet, opinionet, shqetësimet tuaja apo tjetër dhe në fund-fundit bëjmë bisedë, besoj mundohemi të përzgjedhim tema dhe çështje të rëndësishme dhe të prekshme. Edhe kjo e kthimit të emigrantëve, megjithëse sot jemi specifikisht tek turizmi, po edhe kthimi i emigrantëve është temë shumë e rëndësishme, shumë
do me thënë se në fakt, janë pjegurave kushtet që të kthejnë të punojnë këtu e tjere tjere. Përshëndetje! Përshëndetje! Mirë më gjesi, ju të gjërë me vëmëndje. Mirë më gjesi, Ondi. Më thuaj. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, më thuaj, mund të vjone. Të shihun temën, po, temën e ditës, mirë, shumë mirë e ke, po unë nuk dhe të diskutoj për atë temën e ditës, po më fale. Pa tjetër, më ju të gjoj, pa tjetër. Për pensionin, të shihun, dhe të ngrihen pensionet me një katorë, të kur kanë thonë. Po, do të indeksohen. Unë e kom pensionin, e zonë, po indeksimi quhet për shmimet e... Exakt, po pra, indeksimi do të që nuk është një rritje reale. Po, ty t'janë rritur shmimet, do më thënë ato që blej paguan më shumë edhe ta kompenson pak me një indeksim pensioni. Kjo do të thotë. Dakor, po ku dësha me dalë këto. Po. E zonë se ti... Ti, unë e kom pensionin 500.000 lek. Ti e ke 200.000 lek. Po. Kë indeksimi, shmimet janë njësoj aty. Jo kuptova shumë qartë. Unë me 500.000 lek, unë mërë ma shumë, të shi në unë ha, edhe ti ha. Po. Të shi, se më bërë paraba, e pensioni jam dakord. Për kry ati a gre, a i mërë trefish me mu, unë me ty mërë trefish. Ti nuk i merë ato, në ti dhe të harqi unë. Shko të ta marë më, zotri. Ato specialist që e diskutojnë këtë punë. Po bra, të ta marë një shumë konkret me shifra për ta kuptuar dhe ta që në ndjekin ku e keni ju me rakun. Ne kemi diskutuar dhe qështje tjetër. Për shumbull, ju thakë, unë e kam 500.000 lek të vjetra pensionin, ju e keni 200.000 lek. Dhe... Kjo indeksimi bëhet për rritin e të shmimeve të produkteve të shportës e tjere tjere, paka shumë sa që është inflacioni e din specialistët. Po e marrim shëmbull. Nëse indeksimi do t'jetë 10%, ju që e keni 200.000 lek, ju rritet pensioni 20.000 lek të vjetra. Unë që pas kam 500.000 lek, mua do të më rritet 50. Dhe ju thoni që pse njërit 50 e pse tjetërit 20, kur të shmimin e rritur njësoj e për ty, e për mua, e tjere tjere. Isha i qartë. Dekord. Dekord, i qartë. Diçka tjetër? I qartë shumë faleminderit. Okej, mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, ne kemi diskutuar në faktë edhe herë tjetër, unë edhe specialist kam pyetur, po kështu e bëjnë këtë mënyrë. Ndoshta që t'ishin në informirë gjithë barabartë, mund të thuaj që në varësit logaristë dhe gjithë pensionistët të indeksot pensioni, për shumëll, me 20.000 lek të vjetra. Sëpse duke indeksuar me një përshindje, ose rritje me një përshindje, pa tjetër që dikush me më shumë, dikush më pak edhe indeksim, sëpse pensionet nuk janë të njëta. Përshëndetje? Përshëndetje, zotë Jandi. Mirë më gjesë, ju të gjë me vëmëndje. Mirë më gjesë, ju flasë nga Fushkruja. Nga Fushkruja, këna i si? Onë dhe flasë për një problem, se është e fjallë, është për ditë kjo gjendje, për gjendje në zjarëve. Po, pa tjetër, më thuaj. Po që, po që është të mundur, më zotë Jandi, që jenë për hapë zjarët se për Shqipërisë? Pse në kohën e në verit, rrinë të kashtë të durit me mujë aty pa u transportuar dhe nuk merë të kur flakë? Që është të mundur, zotë Jandi? Unë ushtërinë e kam bërë afër Vermoshit. Dhe të jashtë të koqëme, si ka mundësi që nuk merë të flakë i herë? Edhe të kupto, mirë atë punë. Të shitë, zotë Jandi, dhe flasi qikë për zonën tonë me fjallë që ka 35 vjetë që nuk ka vaditje. Në vend të ujtit në kanë sjellë zjarin. Ama 35 vjetë pa vaditje. Për të shikosh misërin e arat me misër, zotë Jandi, janë borë si kur tjetë vjetohën. Në atë kohë që kanë frikë të flasin, në atë kohë kur vile i misëri edhe gjethi i fundit ishte jeshil. Po të shumë shfratfasht, është bësi me qenë vetorë. Edhe duhet kujdes, kur të hetë që të farë, se me të fut këmba mërëndë në një qamë me toke, duhet pregatitë në shkukë ortopedi. Në shendje, zotë Jandi, është katastrofë. Edhe mu, një person gati mu djekë misëri.
zjarët Zoti Andi ti e shi garantu, i garantu, se nuk marrin vetë. Nuk marrin vetë. Unë shikoj disa televizorë të thonë, me ndonë se është i qëllimshëm, po ku ka zjarët pa qëllimshëm, Zoti Andi? Nuk merë vetë kur zjarëri. Mm-hmm. Anej, ta i spata, Zoti Andi, me shumë respekt. Faleminderit. Miru pafshim. Faleminderit, dhe unë ju përshëndes, po shumë qartë edhe mendimin, sak dy shqetësime tuaj, po ka shumë. Gjithsesi, për hir të vërtetës, pa tjetër që nuk ka diskutim. Ujë i pishëm, ujë në çezme, rubineta, në një farë mënyre duhet ketë, kanale vaditse, e tjerë e tjerë nuk diskutohet. Por edhe diçka tjetër ne po në ndodhë. Vitë dhe fundë, shumë ka një dy muaj në një farë mënyre pa pikëshiu, dy apo dhe më shumë muaj, temperaturat të mërësisht lartë, dhe në është prishur gati sistemi, nuk di ngroj globale, dhe tjerë e tjerë. Sepse ka rastisur që edhe kemi bërë ankesa edhe për ujë e tjerë, dhe paka shumë thonë që ka tre muaj pa shi, më thënë, që të bëjmë edhe në një farmirë që të bëjmë ne, thajnë burime e gjëra. Më ndikojnë nga pak gjithë, por pa tjetër që duhet t'jenë dhe t'jenë në funksion. Përshëndetje. Por, shoko Andi, si keni, e keni mirë. Përshëndetje, mirë, ju si jeni? Po, faleminderit Zotit. Shyshyr. Nuk po jena dhe keq. Shyshyr, më vjen mirë, më thuaj. Po habitem, më i me thonë, pa flasë njëjnës, po habitem, për shamull, shumë herë, shumë ditë, por i tashti për shamull, u habitem me atë spjegimin tënë, si që nuk ka ujë në robineta, shumë vane, që nuk pasko në shumë. Interesant, po pse am ndadhen ta ujnët e bardat që në më sënë në shkojnë e përqezë më dhe po si a puna. Të shkojnë nuk e kena ashtë të mërë burë. Po, si e kene? Na kena me rezervuare, me pompa, s'ka punë që mërë. Ati, si gjithë ku mërë burë edhe të përshmi justifiku që edhe li mërë burë? Jo, sëpse nuk ka fare lidhja jo, por mund tjetë edhe këj një aspekt, sëpse ka pasur problematika gjitha dhe thonë që atë që unë thash. Por veç asaj, ke një mendim për temën e ditës? Po në mërëzi, për shumë, si skorë është një sa tje, isaj që të nga... Kudo skorë në shi. Unë thash, ajo është një arsye që dhe e thonë, por më të gjove besoj qartë, pastaj që është e pa imaginushme që pletemit mos ketë ujë, robineta, të mos punojnë kanalet, vaditës e tjerë. Të lutem, mos të kthejmë as personale as gjë, më thuaj. Ja. Gjoni, edhe kur thonë nga komunistët, ka vrasë e liberishë e 30 me vetë, dhe akor, gjanën ba. Jo, unë të gjojmë ndimit e gjithës e cili, tani, të lutem, mos e vazhdojmë e tjerë e tjerë. Unë këtu nuk jam as të qekoj e të faktoj gjithë dojgjë e tjerë e tjerë. Janë mendime, janë shëndrime, dhe një disa gjë. Nuk e argument dhe më qeku e me më qeku. Dakord. Kjesën e kryministri, hipokrizie gjallë, të shimë të dinë se unë nuk jam su me folë me fjartë të tjera fyse, për shumë ka shi njënë të se tjetërit, përbesë se në i herë kur me... Po ja, këto sjarime mund t'i lërë, se në e shkon telefonatën pa fundë. Skapë se bënë atë si... Nuk neni me hinë linë, ma këni bloku të telefonin. Hipokrizie gjallë, dhe më thonë. Okej. Unë nuk mënoj se mund kënë, nuk pa tam një, që është fjallë e madhe, por një pjesë imigranta që mëndojnë më këtë në Shqipëni. Pa mërështisht që mas mejtë të shqe, këja me nëjma, këpëtën, që nështë edhe mund paguhen, edhe në emisionin tëngë, këja në gjurë një gru prej Athinit, prej Greqijet, që unë ka nështë një 2-3 mujë, unë të punoj kamarjeri këtu, por do të vjetëm me punu kamarjeri në Shqipëni, dhe këtu paguna pak e marim kërë pushtet qie, pra nuk e di e ka ardhe e gruje me punu në Shqipëni. Nuk e dim, po të nga dëgjoj në telefonon. Kanë fjallin që hipokrizi, rusër, pastu si ashtë në tru për këtë ministri jonë, me gjithë qeverin e ti, por të shohin ato njerë si janë të Hinburg, të shohin ato rrenat ati të Orland Balls, që thetë, këna ba marveshje me Dubajnë për me ekstradu ato që arrestohen atje, në fundit atje policia atje shme pëjlerën ato të arrestumi që këta. Okej, falemderet. Falemderet për telefonatën, vemi të hidroopinion, vionit votoni në sondazh.tv. Mirë mëngjes.
Mirjas, përshëndetje, se jemi në maksimumi një apo dy komunikimet e fundit, koha fluturon. Përshëndetje. Mirë mëngjes. Përshëndetje, ju lutem. Mirë mëngjes. Uleni pak zërin e televizorit. Uleni pak. Përshëndetje, uleni pak zërin e televizorit dhe ju dëgjoj. Po, po. Po, e ula, po zra. Më thuaj, më thuaj se ju dëgjoj. Pasi neve, jemi ka ilë të pastrojme kanalet e shteteve të tuaja, se sa të punojme në vendin tonë. Dhe punojme, mbare, punojme, ata që punojme në shtetet e uaja, përshëmë në Greqi, Greqia si damos, marim dy leka dhe knaqen me atë leku që marim. Dhe arojnë sigurimet. Shuri ka një që ka vite që janë pasigurime, dhe Greku i ka bërë një limit që dhe të bësh kaq, kaq orë punë që dhe marë sigurime. Shu, kjo është absurde. Njeri u dhëtë, përsa vite punovi, ashtë të marë, si që ka bërë Italia. Shu që... Okej. Mirë. Ka probleme dhe ande si me këto përbjera. Dakord. Mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, ditë mbarë juroj, presim edhe opinionin e fundit. Mirë më gjesë, shkurtimisht ju lutem, urdhëroni. Në fund me lidhën. Po, në fund dhe rastisëm. Mirë më gjesë. Mirë më gjesë. Po, në fund të e kizma në fund të. Po, jo më do t'jap kohë, më thuaj, po. Kanë ardhur këto refugjatët se i ka thirrur ai, kanë dhjel pejme me mollë, me kumbla, me darna, ku ka ardhur fundi i kanë prerë. E shtë këte e ata refugjatët, që nuk i shikojnë ata se qarë betu në Shqipëri. Në këta një mija i duzë që janë aty. E kërkon të këthejt ai, nuk këthejt njeri ajo, se e di që po këtheve këtu anë Grekokën. Se ato pesika që kemë betu atje, do të dhjelës këtu. E do i kishë me kishë shikojnë prapë. I ka prishë, i ka pejtë, temë dhe ka një ku prapë jashtetit. E da i kërkon të këthejë njëzit. Jo, jo, e di kur këthejë da jo. Kur ma bështë, t'ja bështë t'ja t'i pensionin një milion leka, t'ja bështë t'ja mësë një milion leka, e ti sigurosh punën për të rjetën, jo punën me kontratë. Ja me e në bjarit të borë i kamarje në Vlorën. Do punoj t'i muaj, po të tjerat. Kjanë këto palava që përna imë. Ora, a i më farë përshpe e ka pjeru ka trotë. Ja, të lutëm, të lutëm. Kërë pjetë në nëshë popull. Ne dhe mbidemi ati ku danin këndojnë ato me tangë, a bje të Tirana. Ndësa të ngritë për pensione që s'kanë tanë bukë, asë një nuk me 10 veta me 10% venë. Të terë vetëm ku danin këndojnë njëzit. Pse që nga... Ati ne mbide njëzit. Pse që nga kash... Pse që nga kash irrituar, elëshove dhe gojen. Dëgjo. Mirë, më falë, vetë më ka nervat. Po edhe këtu në Korçë, të tëra ata janë mbledhur. Qarë fesë bire ka, fesë bire ka në tërë. E okej. Mirë, faleminderit, gjullurëm, edhe njerë ju drejshë, më ndinë që, okej, zëtëria në i farë mire kërkojnë djesë nga nervat, po të jemi korekt, gjithmonë e theksojnë ratë parë në... Një farë mënyrë për në respekt programit dhe të njëri tjetërit, absolutisht. Mirë, nuk e me më kohë, por shumë shkurtimisht të shohim pak e rezultatën e sondajët, pak në sondajë dërim në një nga më të balancuarit, fëte se Ramës nuk është e para për imigrantët që të kthehen, por e egzaktësisht për të sektori turizmi. Të një pjesim, a duhet kthehen e të punojnë në atë dhe, a dhe shpunojnë në turizm në vëndet e tjere. Janë 370 vota, 27% e atyre që kanë votuar tonë që po, letë kthehen, punojnë këtu, se nështë ka paga 1.000 euro, deri në 1.000 euro, së nuk di një loj mesetari, a kjo varet, apo edhe takse dhe lektësire tjera. 24% thonë që jo, mendojnë që të mos këthen, po të vjojnë punojnë në ndej, 9.2% kanë zjedhër alternativën, nuk e di. Mbritën fund, programit shtypi ditës dhe jo dhe përmëgjes në kësajt. Prajmë dhe e shumë shkurtimisht, 2 minuta reklama, disa këshilla biznesi, dhe rikëthemi me hapsirën informative, vjonët që ndroni në Report Televizion.